Përfshirja e 10 vendeve më të vizituara në botë. Vendet më të vizituara të botës priren të jenë ato që ofrojnë më shumë për turistët. Ja disa prej tyre. Paris, Franca, është një destinacion i popularizuar për shkak të monumenteve të saj të famshëm, si Kulla Eiffel dhe kulturën e saj unike. New York, Shtetet e Bashkuara, ofron një ndërthurje të kulturave dhe atraksioneve, siç janë Statue of Liberty dhe Times Square. Roma, Italia, është një destinacion i dëshiruar për ata që duan të shohin trashëgimin historike të botës, si Koloseumi dhe Fontana di Trevi. London, Angli, ka një sërë atraksionesh historike, si Kullën e Londrës dhe Pallatin Buckingham. Barcelona, Spanjë, është e njohur për artin dhe arkitekturën e saj, veçanërisht veprat e Gaudi, si Sagrada Familia. Istanbul, Turqi, ka një sërë atraksioneve historike si Hagia Sofia dhe Pallati i Topkapit. Tokyo, Japoni, ofron një përzierje të kulturës tradicionale dhe moderne, nga templi Asakusa deri te Kulla e Tokios. Kyoto, Japoni, është një qytet që përmban shtyllat kryesore të kulturës japoneze, duke përfshirë tempuj, kopshte dhe pallate perandorake. Rio de Janeiro, Brazili, është i famshëm për festën e karnevalit dhe statuën e Krishtit mbretënues. Sydney, Australi, ofron një gamë të gjerë atraksionesh, si Opera e Sydneyit dhe Ura e Portit. Ekzotike dhe atraktive, Bali, Indonezi, është e njohur për plazhet e saj të bukura dhe tempujt e saj të shenjtë. Amsterdam, Holland, është destinacion i dëshiruar për kanalet e saj, muzeumet dhe atmosferën e lirë. Mexico City, Meksik, ofron një sërë atraksioneve historike dhe kulturore, si Pyramids of Teotihuacan dhe Zotalo. Petra, Jordani, është një destinacion i famshëm për monumentet e saj të gdhendur në gur, si Kazne. Cape Town, Afrika e Jugut, është një destinacion i popularizuar për pejzazhet e tij natyrore, si Tabela Mountain. Venecia, Italia, është e famshme për kanalet e saj dhe Piazza San Marco. Bangkok, Tajland, është destinacion i dëshiruar për tempujt e saj, si At Arun dhe Grand Palace. Marrakech, Marok, është një destinacion i famshëm për tregjet e saj dhe kopshtin Majorele. Los Angeles, Shtetet e Bashkuara, është i famshëm për Hollywood dhe Walk of Fame. Mumbai, Indi, është i njohur për Bollywood dhe Gateway of India. Kjo është lista jone top 10 destinacioneve më të vizituara në botë. Këto vende ofrojnë një përzierje të kulturave, historisë, natyrës dhe artit që i bën ato të paharrueshme. Kështu që në udhëtimin tuaj të ardhshëm, pse të mos i shtoni ato në listën tuaj?